5 persona janë arrestuar, 2 të tjerë janë shoqëruar dhe janë proceduar në gjendje të lirë dhe një është pallur në kërkim nga komisariatet e policisë së Tiranës për akuzën e vjedhjes. Në aksionin e përbashkët të komisariateve 3, 4, 5 dhe të komisariatit të policisë së Dimrës, është zbuluar një grup që vjedhte motor në Tiranë. Aleksander Bobaj dhe Gent Harusha, me precedent të mëparshëm për vjedhje, janë arrestuar si dy autorët kryesorë të këtyre vjedhjeve. Në kërkim është pallur FVIZI, ndërsa për Hajer Ymerajn dhe Festim Kurmekën ka nisur procedim penal në gjendje të lirë. Grupi akuzohet se për 2 muaj ka realizuar vjedhjen e të paktën 8 motorëve, 3 prej të cilëve janë gjetur nga policia. Shërbimet e komisariatit nr. 6 të policisë në kombinat kanë arrestuar Maksim Ismailin, të akuzuar për vjedhjen e pikave të lotove sportive, ndërsa shërbimet e komisariatit nr. 3 kanë arrestuar po për vjedhje Myrteza dhe Florian Kordokun. Po gjatë fundjavës, skuadrat e antikrimit ekonomik të policisë së kryeqytetit kanë zbuluar një magazin në rrugën 5 Maji, ose siç njihet ndryshe, tregu industrial i Tiranës, ku shpërndaheshin dhe tregtoheshin detergjent kontraband. Policia nisi procedimin penal për pronarin Lorenz Aliu.